8 vjeçë janë në klasë të dytë. Jetoj këtu në Milot me mamën dhe me vajin. Unë, kur jam martu, kam jetu në fshatin Skuraj, te familja e burrit, por aty ishin kushtet shumë të vështira, edhe erdhëm në Milot për një jetë më të mirë, erdhëm tu të kjo shtëpia e vjetër që ma la të banoj në ta një vajza e kumbarës tim, edhe erdhëm që të zem një punë dhe të jetojmë të paktën të kujdesemi për fëmijët, për bukë dhe për ushqim të paktën. Babi ka vdekur. Para 3 viteve e gjys, më morë në telefon dhe më thanë që ashtë hedhë në lumë për të lau dhe ka mbet aty në lumë. I ka ra infrakt dhe më thanë në lumë, ka vdek. Fëmijët e kanë përjetu shumë keq. Po, unë më mërzita shumë. Më ka malë shumë. Vajza para 2 netëve qante, thotë se nuk e shikoj unë babin kur, pse nuk vje babi kur. Unë i lutëm Zotit që babi të vi, por aj nuk vjen as në ndër më takoj. Ai gjithmonë thotë do punoj, do të bëjmë një shtëpi, vetëm si ëndër se kur nuk arritëm ta fillojmë dhe ta realizojmë atë shtëpi. Kam ngel vetëm. Shumë e vështirë. Kjo shtëpi nuk është e imja, pronari i shtëpisë është tjetër kush, mu ma kanë thënë vetëm të banoj në të, përkohësisht, jo për të ma falë. Faktikisht është shumë e vështirë, sepse kushtet i kemi shumë të vështira. Nuk rrihet në ta. Pëse është e vjetër, është shumë ftohtë. Ne sa herë bjen stuhira dhe shirat fort, ne përmbytemi. Para 5 viteve ka patur 1,5 metër ujë këtu në shtëpi mrena. Djali im vuan nga azma dhe është shumë problem, është armiku më i fort, myku dhe lagështira për fëmin tim. Më ka ndëruar një kontenjer, por edhe ai është në një madhësi shumë të vogël. Kontenjeri është ambient shumë i vogël, më merret fryma. Pa të ardhura, pa shtëpi, pa asnjë lloj përkrahi, domethënë. Për mua është një mjerim shumë i madh, fëmijët jam mundu t'u jap kafshatën e fundit. Shpesh herë ne kemi nejtë edhe pa bukë. Shpesh herë, shumë herë. Është shumë e vështirë sepse kam 2 fëmijë time dhe jeta po vjen e vështirësohet çdo ditë, sepse unë vuj nga një smundje edhe nuk jam në gjendje as të punoj. Ishte smuhet dhe unë ndihmoj. Jap ilaçet, kur do ajo unë jap dhe një gotë ujë. Jam diagnostikura para 5 viteve, me të marrën kohë, ka 3 vjetë që trajtohem me kemp. Mami, për mua është një zemër, unë e do shumë. Jam frikë se ndodhë në një gjë, nuk të ndodhë në një gjë e keqe. Unë të vdesi. Shpesh herë mendoj shumë gjëra të këqija, të mori dhe mund të kthehet në agresivitet. Dhe bie që unë t'i lej fëmijët, nëse mua mund të më ndodhi diçka. Fëmijët e mi do të mbetëm në rrugë, fëmijët e mi mund të përfundojnë edhe në jetimore. Unë nuk do rria të patë, as pa mamin, as pa vajin.
Unë lutem gjithë shqiptarëve që të kemi veç një shtëpi. Thirrja ime është që të kem një shtëpi, një streh, ku t'jetojnë fëmijët e mi dhe si gjë tjetër nuk do kisha dasht. Do kisha dasht shumë që fëmijët e mi t'jenë të sigurt dhe të kenë një të ardhme pak më të mirë, jo. Mos të vujnë ashtu sikur kam vujt unë. Këtu, njarin në këtë divanin djallë dhe në bazën në divanin aty për balë. Ti punoja? Se ti je me këmbë apo jo? Ka vite që nuk punoj, dhe më thamë që jam me këmbë, nuk jam me atë problemi, sepse gjatë gjithë kohës kam një latje tensionit, dhe kam tension 8 me 5. Këmbën kam 110.000 lekë, ndërsa fëmijët si jetima marrin 10.000 lekë vjetra. Po ilaçet e djalit edhe ilaçet e tua, sa shkojnë? Shkojnë 70.000 lekë çdo muaj, dhe më thonë unë dhe ilaçe kam aty plot me ilaçe. Me çfarë ju ushqen fëmijët? Nëse mundem. Marr shumë raste i marr borxh, laj borxh marr tjera, laj ato paguaj ato ushqime, marr ushqime të tjera. Hajde një Fatma. Hajde se ju preti shoferi mirë, kështu që t'ju marri. Ju hip një kjo makina këtu. Këteti po e myll, po kur mos ja pa zhgojën më. Mos u kthesh kur në kontinjer, po ti meriton bashkë me fëmijët e tuaj të kesh i shtëpita më. Hajde, shohim ku po shkojmë tani. Keni dhënë provë, hajde mirë. Zoti po fole shallam tonë. Rina, hajde. Fatma do t'japi një gjë, edhe na prit tani ke kjo shtëpia jote, ta shohim mirë. Hajde. Shumë bukur. Shumë e bukur. Wow. Qa bëhet më? Shtëpia ju e re, këtu do rini ju. Pëlqen? Shumë e bukur mirë. Unë se kësha pak kështu të mobilune. Rina. Shumë e bukur, jam shumë e kënaqur. Jam shumë e lumtur. Hajde ullu tani, mos flit në këmbë. Hajde. Ullu ti sot, po të themi ne, pasër na thushtin shpitate. Hajde Mario. Kjo, Rina, është i shtëpi e cila Isniu, është shqiptari i Maqedonisë, para shumë viteve e ka blej për qefën e vet. Pra e ka blej që të shijoj të kënaqet sepse plazhi është shumë afër, deti. Por
duke ndjek edhe emisionin shqiptarët për shqiptarët, duke pa që ore ti ke blej shtëpi, inshallah Zoti t'i shton shumë shtëpi, apo kishe menduar që me që po e përdor pak, t'ja jap edhe t'ja dhuroj një familje që për situatën nuk i ka kushtet e mira. Dhe erdhi e takum, kemi ardhur bashkë me Isniun këtu, e kemi parë shtëpinë, ka pas nevojë për mobilimin, që ju e shihni, edhe stafi është marrë direkt e ka mobilu, edhe ne ndam që do t'ja japim Rinës, Marias edhe Marios. Që edhe ju të keni shtëpi edhe të gëzoni si gjithë familjet e tjera. Maria kështë e qef detin, sa t'ikim për këtu do shkem shofim detin. Dakord? Tregoja i qik edhe dhomën të lutëm. Shumë e bukur. Tani t'jeqim këto, se nuk ka rrezik si të shtëpia tjetër që na kap dekoreti. Hajde, opala. Opa. A do ma hapni edhe mu i qik këtu? Prit. Ua. Unë erdha kështu, ju nuk më pritat, ha? Shi qa balkoni kemi këtu. Hajde Maria, hajde shik balkonin. Ua. E bukur, he Marja, nuk është lartë si e lartë. Jo, më mi këto, jo, është shumë bukur, gjithë. është shumë e bukur, jo. Opala. Sa mirë ke bërë, bravo. Ha, Po kënaqet shumë. nuk bjen mi mos ki merak. Po të pëlqen. Qa balkoni... the që mos tjetë kati lartë. Ma ulta s'mos ka, ishte këshurina. Shumë e bukur, jam shumë e gëzuar, jam shumë e lumtur. Tani shofim krevat e tjerë, hajde se... Në balkonit i do lozësh këtu. Një gjongë. Maria, një gjongë këtu, ne arrum, se nga që ishim ngarkum, s'kemi morë as i lodër, do ta morim i lodër. Maria, qa do ndi lodër? Barbie. Qa u Barbie mi Fatma? Kuku. Vetëm tjetër. Sa lirë më sal. Dy Barbie. Po Maria, pse thot s'du? I vjeturve? Marja, qa ke dëshirë ti? Po i top, në i gjotë bukur këshu. Luaj futboll di. Se ka kërku skuiter gjithmonë. Qa është ajo? Skuter. Ato që lëvizin në rrugë, kështu që ecin me rrugë. Ti i pas ke i qik. Edhe skuter përveç Barbie-te? Mash. Kjo do në Barbie dhe qa ti flesh Mario se do nda ajo. Skuter, mashallah. Orina, këtu do rini edhe inshallah ta gëzoni shtëpinë edhe të rini bashkë me fëmijët ashtu siç duhet. Faleminderit, a mund ta bëj një falënderim? Po, patjetër. Unë falenderoj nga zemra, domethënë donatorin, atë që ka kontribuar, Zotin Isni. Zoti ja shtoft mirësitë në familjen e tij, pas vetëm të mira dhe bekime në familjen e tij. Dhe falenderoj stafin, domethënë emisionin shqiptar për shqiptarët që e kanë bërë të mundur për shumë pak ditë ëndrrën time për fëmijët e mi. Tani Irina më thuj drejt, e pritje? E pritje shtëpinë apo jo? Jo, nuk... Sot jo? Jo se nuk e pritësha, por domethënë shpresoja shumë, por sot jo, në kohë kaq të shkurtër, një javë domethënë nuk e pritësha, nuk... është diçka e pabesueshme për mua. Duhet ta dish që e meriton. Sepse ne i dim vështirësitë për të rritur të dy jetim. Këtu ke një pozicion dhe të mirë, gjatë pranverës, gjatë verës, gjatë vjeshtës, tu ka shumë lëvizje. Ne do të vendosim dhe i pension, po ti do kesh mundësi që edhe të punosh. Marina bon edhe pundore. Po. Po me bo pundore ti do bësh biznesmene këtu? Qa bon kështu me pundore? Pundore grepi, gjithçka, molesa, perde, qendra, zbukurime. Me bekim në Zotit gjona do shkojnë mirë. Zoti ju bekov gjithve, Zoti ju begatov gjithve si staf ju, jeni të mrekullueshëm. Dusho. Do shumë thot, Fatma nuk e don Fatma. Jo, unë do më shumë.
Për Rinën, besoj se ka lind pak dielli ngrohtë sot. Shumë, jo pak, shumë, jam shumë e gëzuar, jam shumë e lumtur. Do me thonë që fëmijët e mi do të kenë një vend ku të flenë, një karavat, një banesë tyren, sepse jeta është shumë e vështirë ka qenë deri tani për mua. Kur e pyetëm Rinën atje kur ishim në Milotë dhe i tham kush është dëshira jote, kërkonte që të vizitonte, të bonte një vizitë mjekësore për fëmijët, mbase nuk kishte guximin të kërkonte diçka kaq të madhe. Por falenderojmë nga zemra i sniun. Sigur ka rilind. Një shtëpi është e madhe për gjithë ne, Fatma. Është një gjë shumë e madhe për çdo kënd. Jam shumë e kënaqur. Falenderojmë shumë Rina, falenderojmë shumë i sniun që u bë sebeb. Falenderoj nga zemra. Nga vetja vet edhe e ka dhuru për ju, edhe ta gëzoj Rina. Zoti ju beqatojë gjithëve. Faleminderit shumë. A ka gëzim edhe lajm më të bukur, nuk e di, se sa të gëzosh këto dy fëmijë. Je mirë tani. Ta gëzoni edhe të qetësoheni, edhe dy fëmijët që ke inshallah i ke me jetë të jenë begatshëm, edhe mas shumë vështirësive ne i bisedum dhe rrugës kur erdhëm që ke kalu, shpresojmë që të jetë e ardhmja shumë më e mirë sa që ka kaluar, edhe ne do na kesh për kraje për çdo gjë. Edhe për pensionin, edhe për shëndetin që keni, quheni që keni shqiptarët me vete, na keni neve në dispozicion. Ti do thush si shpjegohet se ne nuk njihemi, jo njihemi se jemi shqiptarë. Duke qenë shqiptar, kur kemi mundësi e kemi përbërsh të gjendemi njëri tjetrit afër. Siç nga kontineri, sot jemi në shtëpi të re, kështu shpresojmë edhe puna shëndetit, edhe gjërat shkojnë mirë. Situatën këtu e ke të mirë sepse këtu ka shumë lëvizje dhe mund të punosh, aq sa do kesh mundësi se ke për të rritur edhe dy fëmijët, por unë shoh një rreze dritë të mirë edhe për fëmijët që do rriten edhe për shkak të azmës dhe me jodin e detit, edhe ardhmja do jetë inshallah shpresojmë më e mirë. Ke vujt shumë, por Zoti i ditë na shifka. Ju falenderoj shumë gjithë shqiptarët për shqiptarët, edhe Hisniun që ka mundësu që unë Zoti kemi ja shpërblev vëlla ati, Zoti e begatoft Hisniun, ja shtoft mirësitë, sepse është gjithë kjo shtëpi e ka nxjerr nga zemra për të pa një familje që është e varfër dhe për të pa një familje në veçanti që është me jetim, sepse Rina kur mungon bashorti normal që mungon një suport. Por ja që ja arritëm, ju Zoti u begatoft. Kampion. Zoti. Bëu i fort edhe rritu. Shpirti vogël. Kuçi çika Elvisi. Zoti të rujt, të bofti gosë madhe dhe me mirësi e me begati. Faleminderit shumë. Tani ti deri këtu ti të shtëpia. Jo, mos dilmo. Ne ikim kurse ti rike shtëpia. Shko shtriu ke krevati me vrap. Hajde mirupafsh. Pacim.